Zëvendës kryeministja Belinda Balluku ka parë nga afër situatën në njësinë administrative Libofsh, pas çarjes së argjinaturës së lumit Seman, ku përmbytën 20 banesa dhe disa stane. Sipas Ballukut, situata po shkon drejt normalizimit. Jemi në përmirësimit situatës, pasi lumi Seman është kthyer në shtratin e tij. Sigurisht këtu jemi shumë afër hidrovorit dhe kjo është një zonë ku vazhdon të ketë prezencë të ujit. Sa i përket kaskadës Devollit, shkarkimet janë ulur në kuotën minimale, janë më të ulta se prurjet që ka kaskada në këto momente. Nga ana tjetër, zëvendës kryeministja tha se banorët e prekur nga përmbytjet do të dëmshpërblehen. Me të gjitha grupet e ngritura nga bashkitë e zonave të prekura, nga emergjenca civile, t'ja dalin për të bërë një shpërndarje të kompensimit që do të jetë ekuivalent i një skeme e cila po ndërtohet nga Ministria e Financave dhe Ministria e Bujqësisë, si për banorët që janë prekur banesat, ashtu edhe për dëmet që kanë ndodhur në përsera apo tokat bujqësore. Hidrovorët janë në gjendje pune dhe në gatishmëri të plotë.